Mirë mbrëma, zonja zotëri, mirë se vinin që në One, kjo është edicioni qendrori live. Dosja investigative ka në fokus sërish Komisionin e Prokurimit Publik, por veçanërisht një aferë me 69 tendra të dhënë kandidatit majt për bashkinë e Kamzës, pikërisht kompanisë Safet Gjicit, Eurogjici, e cila ka vetëm me anë të ankimimit, ka përfituar fitoren në 69 tendra, ndërkohë që e llogaritur nga të gjitha shumat e marra pra në këto tendra, ka një fitim nga prokurimet publike, pra nga tendrat e publikut, nga tendrat e pasurisë shtetërore, sigurisht ka një fitim prej 4 miliard lekësh. Dosja investigative në Channel One vijon të zbardh shkeljet flagrante të ligjit nga Komisioni i Prokurimit Publik. Me në krye Gentian Kërin, ky institucion shtetëror, i ngarkuar të kontrolloj dhe mirë menaxhoj paratë publike, ka favorizuar operator të caktuar ekonomik në tendera miliarda lek. Në investigimin e fundit, Channel One publikoi një prej operatorve ekonomik, dukshëm të favorizuar nga Komisioni i Prokurimit Publik, Eurogjici Security SHPK. Ky operator, që prej janarit të këtij viti, e deri në fund të muajit tetor, ka përfituar gjithsej 69 tendera, por pas një analize të thjesht, Channel One i përktheu në shifra tenderat e fituara nga kjo kompani, dhe si pas përmbledhjes së përpunuar, del se shuma është rreth 4 miliard lek. 4 miliard lek ka përfituar në vetëm pak muaj kjo kompani, bujarisht nga Komisioni i Prokurimit Publik, ku firma kryesore i përket kreu të këti institucioni, Gentian Këri. Investigimi i Channel One duket se ka grëvishtur veshët e opozitës, kreu i këtij formacioni politik Lulzim Basha gjatë një dalje publike krahas akuzave ndaj dyshës Rama Meta, që sipas tij po e vjedhin shqiptarët, vuri theksin edhe tek abuzimi i madh me prokurimet publike, duke referuar pikërisht Komisionit Prokurime Publike në fokusin e investigimit tonë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar në lidhje me investigimin e kryer nga televizioni Channel One për shkeljet e bëra nga Komisioni i Prokurimit Publik. Basha ka akuzuar kryeministrin për vjedhje të pasurive publike. Munges vizion. Me cilën i është vërsulur biznesi këto 2 vite, vazhdon të i vërsulet sot pasurive publike përmes tenderave korruptiv. Përmes korrupsionit hapur në prokurimet publike. Përmes koncesioneve korruptiv. Ky pra është problemi që kopjon pa sukses pjesë të zgjidhjes nga alternativa. Alternativa jemi ne. Zgjidhja jemi ne. Basha ka përsëritur dhe njëherë akuzat në drejtim të qeverisë sa i takon gjendjes së rëndë ekonomike që po kalon vendi, duke theksuar se vetëm në 2 muaj numri të papunëve kap shifrën e 73.000 njerëzve. Brenda 10 ditësh e kemi kapur 2 herë me presh në duar. Para 10 ditësh kopjoi propozimin ton për pullën fiskale, dhe sot propozimet tona për detaksimin e biznesit vogël, në këtë rast deri në 50.000 lekë, sepse deri aty arriti ta shikonte kopjen që po bënte. As zgjidhet problemi i krizës ekonomike të shqiptarëve duke kopjuar nga një kryeministër që është krye kput përgjegjësi për situatën ekonomike ku është vendi. 73.000 të papunë vetëm në shtator tetor, e thot drejtoria tit tati. Kjo krizë nuk është fatalitet, por është produkt i Edi Ramës dhe politikave të tij në këto 2 vite. Deklaratat e kryetarit të opozitës vinë si reagime sipas tij të qytetarëve në takimet e mbajtura në disa qytete të vendit. Në fakt qeveria ka bërë një hap të tillë, ashtu siç edhe e foli zoti Basha, ka hequr taksën për biznesin e vogël deri në 5 milion lekë xhiro vjetore. Ndryshimet i njoftoi vetë kryeministri Edi Rama në një takim që pati, ndërkohë që foli edhe për aksionin kundër informalitetit, që sipas tij rriti numrin e kuponëve që shpërndahen dhe sigurisht ulshuan pra 70% në 7 ditë. Për të gjithë bizneset e vogla, të cilat kanë një xhiro vjetore deri në 5 milion lekë të rinj, nuk do të ketë më taksa, ndërkohë që do të ndryshojë edhe fasha e xhiros së bizneseve. Ky është lajmi për të gjithë bizneset që kanë njoftuar gjatë SHN-s, kreu i ekzekutivit Edi Rama. Të gjitha bizneset, nga 0 deri në 50 milion lekë xhiro në vit, do të çregjistrohen nga tatimi i thjeshtuar mbi fitim. Të gjitha bizneset
midis 58-s do të ulim tatim fitimin nga 7.5% në 5%. Bizneset nga 0 në 50 milion nuk do të gjobiten më për mos deklarim për punojësit e papaguar të familjes. Të gjitha bizneset me xhiro nga 0 në 50 milion lekë të vjetra do duhet dorëzojnë një herë në vit një deklaratë të të ardhurave dhe të shpenzimeve tyre vjetore. Ndërkohë sipas Ramës, për bizneset të cilat arrijnë nga 50 deri në 80 milion lekë të vjetra xhiro në vit, tatimi mbi fitimin do të ulet në 2.5%. Me xhiro nga 0 në 80 milion do duhet që të paraqesin faturat rregullta tatimore për blerjen e çdo malli. Janë 83.300 bizneset vogla, familje apo individ të vetëpunësuar që përfitojnë, kush pastaj nuk do të paguaj asnjë taks dhe s'do të mbaj as këto, s'po e them atë fjalën se më thonë mos e përmend shumë atë fjalën se nuk e kanë njerëzit me qef, ka rrugë tjetër. Shkoj pastaj të paguaj avokat. Këto ndryshime lehtësuese për biznesin e vogël u prezantuan në një takim në kryeministrin me përfaqësues të këtij biznesi. Kundër të tjerë, Rama tha se kjo lehtësi vjen si rezultati i ardhurave të mbledhura nga operacioni anti-informalitet nisur në muajin shtator. Mbledhjen e strukturave drejtuese të partisë së tij Ilir Meta vuri theksin tek ekonomia. Diskutimi i projekt buxhetit sapo ka filluar, por menjëherë lëvizja socialiste për integrim duket se e ka shtuar ndër prioritetet kryesore të majorancës. Lëvizja socialiste për integrim do të reduktoj përfshirjen e biznesmenve në politik si një mënyrë për të shmangur konfliktin e interesit. Kjo ishte deklarata Ilir Metës gjatë mbledhjes së kryesisë së kësaj force politike. Nisur nga shqetësimet e opinionit publik për një përfshirje në shkallë të gjerë të biznesmenve në politik dhe në vendimmarrje, do të kufizoj përfshirjen e biznesmenve në përfaqësimin publik me qëllim minimizimin dhe shmangjen e konfliktit të interesit në maksimum. Në këtë mbledhje, kjo parti miratoi dhe platformën për të bërë transparente mënyrën se si financohet. Sipas kryetarit të grupit parlamentar Petrit Vasili, buxheti i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe çdo donacion do të bëhet publik në faqen online të kësaj partie. Çdo edhe për financimin e partisë do të jetë transparente dhe publike për cilëdo që do të ketë interes, individ, shoqat apo kushdo tjetër interesuar. Në funksion të kësaj do të ketë indritare në websajtin e partisë, në faqen e saj me titullin Financa dhe Buxheti i Partisë. Kurë parlamentari Ilir Meta ka kërkuar të gjithë përfaqësuesve të LSI-s që të zbatojnë ligjet dhe të shërbejnë me korrektësi tek qytetarët, pasi në të kundërt do të dënohen sipas ligjeve në fuqi. Këta e Bashkisë Tiranës, paktën për njësinë 2 e ka qëjtu të kryer çështjen e buxhetit dhe simbolikisht e ka votuar, e ka hedhur në votim me qytetarët cilët ishin në takim pikërisht për parashtrimin e të gjitha detajeve të këtij buxheti. Dua t'ju pyes në parim sa për jush e aprovojnë këtë buxhet për njësinë numër 2 të ngrendora. Mirë, ata që janë kundra? Abstenim? Ska. Mirë. Buxheti miratohet. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ka miratuar në mënyrë simbolike projekt buxhetin e vitit 2016 me votimin e qytetarëve gjatë prezantimit në njësi numër 2. Gjatë fjalës së tij Veliaj tha para banorëve se administrata e kaluar i ka lënë një borxh të madh financiar Bashkisë së Tiranës. Ne kemi trashëguar një situatë financiare të jashtëzakonshme. Kemi pasur 4 miliard lek borxhe, thënë dollar, rreth 40 milion dollar, para që i kemi detyrime. Pra, janë prerë faturat dhe nuk janë paguar lekët. A ka këtu në një print që është aq i papërgjeshëm që shkon ha, pi, konsumon alkol, rri me shokët dhe në fund fare çohet nga tavolina edhe thotë këtë faturën çoja kalamajve që janë shkollë. Kryebashkiaku Velia gjatë takimit me qytetarët paraqiti dhe dy nismat që do të jenë fondi komunitetit dhe terene sportive.
E gjithë Europa në orë 11 ndali së lëvizuri, kjo në formë homazhi për viktimat e ngjarjes të premtes dhe sigurisht për të kujtuar atë ndërim të tyre, për të kujtuar atë mënyrë se si ata u përgjakën dhe u vranë nga terrorizmi. Qytetarë dhe politikanë nga mbar Europa mbajtën një minutë heshtje për të nderuar 132 viktimat e sulmeve të së premtes në Paris. Trafiku i makinave u ndal në të gjithë kryeqytetet europiane në orën 11, kohë kjo kur u mbajt ceremoni përkujtimore në të gjitha kryeqytetet europiane. Në Paris, aty ku ndodhi dhe masakra, mijëra qytetarë nderuan viktimat dhe familjet e tyre. Shumë prej të pranishmëve u përlotën në vendet ku humbën jetën bashkëdhjetarët e tyre. Ndërkohë, presidenti François Hollande mbajti një ceremoni përkujtimore në Universitetin e Sorbonës në Paris. Edhe Gjermania, e konsideruar si aleate me Francën, përkujtoi me një minutë heshtje viktimat e sulmit në Paris, qytetarët në Berlin dhe Köln, tregtarët në bursën e Frankfurtit, por edhe të tjerë ishin pjesë atyre që përkujtuan viktimat e Parisit. Flamu gjysmë shtiz u pa në qendër të Londrës, ndërsa nuk munguan mira lule në një sheh respekti ndaj parizienve të vrarë. Zyrtarët spanjoll u mblodhën në Madrid për të shprehur solidaritetin me popullin francez, duke mbajtur një minutë heshtje në kujtim të viktimave. Flamu spanjoll dhe francez ulën në gjysmë shtiz. Ndërkohë, zyrtarët më të lartë të Kroacisë, përfshirë kryeministin Zoran Milanović dhe ministrin e jashtëm Vasna Pusić, u bashkuan me ambasadorin francez në Kroaci, Michael Bakoz, në shenjë nderimi për viktimat e Parisit. Në të njëjtën kohë, grekët vendosën lule dhe vizatime jashtë ambasadës franceze në Athinë. Presidenti Greqisë, Prokopis Pavropulos, mbajti një minutë heshtje bashkë me ambasadorin francez. Në Portugali, kryeministri Passos Coelho gjithashtu mbajti një minutë heshtje, i shoqëruar nga ambasadori francez Jean-François Braller. Masakra në Paris konsiderohet si më e tmerrshmja që prej luftës së dytë botërore. Edhe pse mbase nuk është ndjerë shumë, edhe Tirana dhe Shqipëria ka qenë sot në ditë zie. Shqipëria sot është në ditë zie, në nder të viktimave nga sulme terroriste të së premtes në Paris. Institucionet shtetërore ulën flamujt në gjysmë shtiz, ndërsa qytetarët ndërpresin angazhimet për të mbajtur një minutë heshtje në nder të viktimave. Por përveç solidarizimit me popullin francez, cili është mendimi qytetar për atë çka ndodhi të premte në kryeqytetin francez dhe çfarë duhet të bëjë bota në një moment të tillë? Por ulën me shumë humanizëm me këtë vepër makabre. Mendoj se rruga më e mirë është diplomacia, rruga e paqes. Sigurisht ka forma të ndryshme, por mendoj. Si erdhi puna deri këtu, si mendon? Mendoj se është prapë faji politikanëve. Çmenduri njerëzish. Si çmenduri njerëzish? Tjetri mbush barkun me barut, edhe hedh në erë veten e tij dhe të tjerët. Ka një dogmë ça të themu ti, shumë ekstremiste. Si duhet veproj bota tani? Duhet jetë vigilente. Vigilente. Duhet bashkojmë të gjithë të sulmojmë ISIS-in sepse ai është gangren tani për tani. Unë them është një fashizëm i ri në këtë situatë. Vetëm luftës me luftë do të përgjigjet, kështu që mënyra më efikase për ta arritur atë është siç e dha, t'ia kthesh përgjigjen me atë monedhë që të shpërgjigjur deri tash. Kështu që s'ka llafet kanë mbaruar. Vetëm veprat mund ta bëjnë këtë punë që ta eliminojnë, ta sheshojnë atë problem. Sipas mendimit tim mendoj që duhet të reagoj duke dhënë mesazhe paqe. Ja. Bota mund të dojë të negociojë në mënyrë të tillë që të shmohen këto lloj mënyrash, po mendoj që ISIS ka marrë ato vendimet e veta dhe s'besoj se do ketë. Edhe këta qytetar, shtetas amerikan, japin mesazhe për më shumë paqe, teksa solidarizohen me popullin francez. Është shumë e trishtuar ajo që ka ndodhur në Paris, por unë mendoj se tashmë qytetarët francezë duhet të bëhen të fortë për ta përballuar këtë situatë, sepse Franca në këto momente të vështirë mbështetet nga shumë shtete në botë. Ajo që është e rëndësishme në këtë moment është që në Francë të rivendoset rendi dhe siguria. Populli francez duhet ta harrojë atë që ka ndodhur. Shqipëria zyrtare dhe ajo qytetare ka qenë pranë popullit francez me lutje dhe mesazhe.
që nga momenti kur Parisi u pushtua nga terrorizmi. Në zbardhjen e të vërtetës, hetuesit francezë vazhdojnë punën, ndërkohë që janë identifikuar tre autore të mundshëm të kësaj masakre të tre shtetas francezë, ndërkohë që po punohet sigurisht edhe për kapjen e personave të tjerë që i kanë shpëtuar momentit parë të sulmit të policisë pas ngjarjes. Autoritetet franceze kanë shtyrë më tej kërkimet për të gjetur antar apo bashkëpunëtor të grupit islamik që kreu sulmet në Paris, ndërkohë që autoritetet spitalore konfirmojnë rritjen e bilancit të viktimave. 132 persona kanë humbur jetën në këto sulme, ndërkohë që shumë të tjerë vijojnë të mbeten në gjendje kritike për jetën në spitale. Policia po punon me intensitet për të zbardhur të gjitha detajet e sulmeve. Operacionet e policisë janë shtrirë në të gjithë Francën, ndërsa në disa lagje në periferi të Parisit, policia po kryen disa bastisje. Sipas raportimeve nga mediat ndërkombëtare, mësohet se policia ka të dyshuar kryesor 26 vjeçarin me origjin belge, Salah Abdeslam. Ndërkohë, autoritetet policore kanë identifikuar dy nga autorët e tjerë kamikaz, të cilët vran veten me eksploziv ditën e premte. Mësohet se të dy ishin me kombësi franceze dhe jetonin në Belgjik. Identitetet e tyre nuk janë bërë të ditur, por raportohet se ishin të moshave 20 dhe 31 vjeç. Vëllezrit Abdeslam dyshohet se janë pjesë e sulmeve të rënda që goditën Parisin. Sipas medjave botërore, 26 vjeçari Salah Abdeslam, një nga tre vëllezrit, po udhëtonte me një Volkswagen Golf me dy persona të tjerë kur u ndaluan mëngjesin e së shtunës pranë kufirit franco-belg. Ata janë lejuar të vazhdojnë udhëtimin pasi emrat e tyre nuk kishin pjesë ndonjë liste personash në kërkim. Më vonë është bërë ditur se Salah Abdeslam ishte personi që mori me qira një Volkswagen Polo që ishte parkuar jashtë sallës së koncerteve Bataclan, ku mbetën të vrarë 89 persona. Një nga vëllezërit e tij, Ibrahim Abdeslam, hodhi veten në erë jashtë sallës së koncerteve, ndërsa vëllai tjetër, ende i pa identifikuar, është arrestuar në Belgjik. Vetë Salah Abdeslam mbetet në arrati. Ndërsa kryeministri francez Manuel Valls është shprehur se sulmet terroriste që ndodhen në Francë janë planifikuar nga Siria, ai gjithashtu shprehu bindjen se Siria po planifikon e organizon sulme të tjera. Ministria franceze e mbrojtjes ka njoftuar pa atë që quajti nisja e akmarrjes ndaj ISIS, pra sulmet ajrore. Ministri bëri të ditur se u sulmua bastioni Raqqa në Siri, pa që mendohet se krye qyteti i shtetit islamik. Në vetëm një orë janë kryer të paktën 20 sulme ajrore në këtë qytet. Mësohet se në këtë qytet janë stërvitur terroristët që goditen në kryeqytetin francez. Aktivistë anti-ISIS atje konfirmojnë se u bombarduan disa prej pikave kyçe të shtetit islamik në të parin reagim ushtarak të Parisit pas ngjarjeve tragjike të së premtes. Lajmi u konfirmua dhe nga agjencia lajmeve e ISIS, sulmet edhe pas tragjedisë së Parisit, ditën e premte ku mbetën të vrarë 132 persona dhe është reagimi i parë ushtarak ky i Francës, siç ishte deklaruar nga presidenti François Hollande. Kjo është edhe pamjet pas sulmit francez, ndërkohë që në Antalya, Turqisë, në samitin e G20-s është shprehur solidaritet i plot i gjithë vendeve pjesë e këtij grupimi me Francën dhe gati për t'i dhënë një sinjal të fortë të luftës ISIS-it. 20 vendet më të industrializuara janë më të bashkuar se kur përballë kërcënimit që vjen nga shteti islamik. Këtë kanë deklaruar të gjithë liderët botërorë në samitin e G20 në Antalya të Turqisë, i cili duhet të kishte në fokus rritjen ekonomike globale, por që u shndërrua në samitin e terrorizmit dhe të Parisit. Merkel ka dhënë një mesazh duke thënë se janë më të fortë se çdo lloj terrorizmi. In Frankreich geht es natürlich jetzt darum, Samiti i G20-s ka filluar dhe sigurisht terrorizmi dhe sulmet në Paris, por edhe në vende të tjera në botë, janë tema mbizotruese. Ne këtu në samitin e G20-s po dërgojmë një mesazh të fuqishëm se ne jemi më të fortë se çdo formë e terrorizmit. Mesazhi i Merkelit është mbështetur gjithashtu nga presidenti Barack Obama, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon e të tjerë. Merkel tha gjithashtu se një hetim i ollësishëm i sulmeve të Parisit është më i rëndësishëm jo vetëm për sigurinë e Evropës, por edhe për të kuptuar rrjedhën e mira klandestinëve që vijnë nga vendet e konfliktit. Gjatë samitit, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama, zhvilloi një bisedë të gjatë me presidentin rus Vladimir Putin për zgjidhjen e çështjes siriane, për të cilën dy superfuqit kanë kundërshti, veçanërisht në çështjen e presidentit sirian Bashar al-Assad. Liderët kanë dakord që të forcojnë kufit e jashtëm të Evropës në kuadër të një strategjie për mbrojtjen e vendeve të Unionit nga terrorizmi. Ndërkohë, samiti është shoqëruar me protesta ku demonstruesit e kanë quajtur G20-ën band imperialiste kriminale. Gjatë protestës u shënuan përleshje mes forcave policore dhe demonstruesve teksa policia arrestoi disa prej tyre.
Raporti i progresit për Shqipërinë nga Bashkimi Evropian është prezantuar edhe në Këshillin Kombëtar të Integrimit, ku Majlinda Breku, si kryetare e këtij komisioni, tha se është shumë e rëndësishme që për hapjen e negociatave të ketë një afat, të ketë një kufi. Është mbajtur në Tiranë Këshilli i Integrimit, ku në Tryezu diskutuar ecuria e Shqipërisë në rrugën e reformave dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Kryetaria e Këshillit Kombëtar të Integrimit, Majlinda Bregu, kërkoi afat kohore dhe monitorim më të rrept të Shqipërisë nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë ajo, duke vlerësuar ngjarjet në Paris, tha se ato do të japin ndikimin e vet në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, sa i takon zgjerimit. Pritëpremtës besoi se ka ardhur koha për të menduar të gjithë bashkë se zgjerimi nuk mund të jetë më pjesë e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, por çështje e politikës së tij të brendshme. Nëse duhet lëvizim të gjithë në një kohë, ky Ballkani ynë dhe kjo Europë e gjitha jonja, qasja përbashkuese sot është siguria dhe stabiliteti në çdo aspekt. Vetëm në emër të parimeve që ne jemi të gjithë Europian, mund të ketë një investim afatgjatë në siguri dhe në stabilitet. Kristian Danielson, drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme të Fqinjësisë dhe Negociatave të Anëtarësimit të KE-s, i cili ishte i pranishëm në këtë tryez, vlerësoi progres raportin për Shqipërinë, por tha se ka ende shumë për të bërë. Ne nuk kemi hetues, raporti është i qartë. Duhet më shumë progres sa i përket luftës ndaj trafiqeve, korrupsionit dhe krimit të organizuar. Këto janë çështje kryesore për të cilat kërkohet progres i vazhdueshëm. Është rëndësishme që si hapi i parë të përmbushin kriteret dhe prioritetet, dhe si hapi i dytë të bëhet implementimi i tyre. Kjo tryez vjen vetëm pak ditë pasi u publikua progres raporti për ecurinë e Shqipërisë në përmbushjen e reformave për të hapur më pas edhe negociatat për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Në daljen e tij të parë publike, ministri i ri i drejtësisë nga selia e qeverisë tha se prioriteti i punës së tij do të jetë pikërisht reforma që po përgatitet të zhvillohet dhe të implementohet në sistemin e drejtësisë shqiptare, dhe theksin tha se do të këmbgul të vijet gjithnjë më shumë tek procedurat që janë elementi bazi drejtësisë në këtë vend. Nëse flasim për reformën e dekriminalizimit, mezi po e pres të përfundojë një orë më parë, që zyrën e gjendjes gjyqësore që kemi ne këtu ta reformojmë, fillojmë reformimin, sepse duhet të japim informacion. Ky është detyra jote. Pra detyra ime është të shërbej. Dhe gjithë administratës Ministrisë së Drejtësisë është të shërbej. Sigurisht do të kontribuojmë me ide dhe mendime që vijnë për shkak të shërbimit. Ku ideja kryesore dhe mendimi kryesor joni që do përçohet kudo, në çdo nivel, vendimmarrës, për reformën drejtësi do jetë çështja e afateve dhe procedurave. Mbetëm për krahas dhe do të insistoj fort që rregullat procedurale të jenë të shkruara thjesht, qartë, të kenë kuptim, të kenë sens. Filloj nga njëshi tek dyshi, jo nga njëshi tek pesa, për shembull. Mos ketë vrimë, mos ketë grova. Ligjet procedurale duhet i kuptoj cili do jo jurist, mjafton të di shkrim e këndim. Se është e kohë që ne të humbim kohë me organizime të mëdha, dhe në qoftë se në marrëdhënien klient-avokat, klienti nuk kupton ligjin, sigurisht që avokati spekulon. Dalemi së fundmi në një lajm nga letërsia. Historia e njeriu non grata është ajo që sjell në librin e tij jetësor Xhevat Limani, nga shqiptar nga Maqedonia, por shteti vet e shpalli non grata, dhe sigurisht këtë e ka sjell në mënyrë mjaft interesante në botimin e tij të fundit. Artisti i padhe Xhevat Limani vjen për publikun shqiptar me romanin me të njëjtin titull, Artist padhe. El cilëson këtë libër si jetën e ti që prej kohës kur Maqedonia e quajtë person non grata. Maqedonia ende nuk mund të thuhet fjalë lirë, nuk mund të veproj dhe mund të primojë njerë vetëm cilin përullen, janë lakej dhe shpirt sklever para politikuajve të cilët janë të shitur për interesa meskine. Për këtë arsye, zjedh të promovoj librat e ti në Shqipërinë e lirë. Shqipëri ka marrë për adheun, se ka adheun njeriu, mund të ketë shumë shtete, po adhe ka vetëm një. Adhe është gjua e parve, gjua e nënës, gjak geni i babës, qumështi përëndive, dhe kjo është Shqipëria për ne. Xhevat Limani në këtë takim promovon edhe një tjetër libër me titullin Dodona, për autorin botimet e ti kanë vetëm një mesazh. Ka shumë individ që pasuri duen të lënë fëmijëve pasardhësve tyre toka, shtëpi, ara, vreshta, pyje, drur, gur, kantina me verë, parane për banka, unë dua të lësh shpirtin tim. Xhevat Limani, lindur në Strugë, është një ndër figurat më të njohura të Strugës. Prej dekadash i është përkushtuar regjisurës
veprave krijuese, botuese dhe atyreve skenike. E me këtë pasuri që synon Gjevat Limani të alër pasardhëve, kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Lajmesh, përshim duke ju theksuar gjithmonë në faqen tonë në internet channelvizuan.al, ku mund të vazhdoni të merrni më detajuara lajmet kryesore dhe programet e Channel One. Mos u largoni, pas pak në intervistën e mbrëmjes do të jemi me deputetin e Partisë Demokratike, ish-ministrin e jashtëm Kastrioti Islami.